nuk po di qysh me definu këtë fjallën skena, se skena, ajo që është në për televizion edhe në për media ma shumë, ato nuk i dija e kësha qujtë skenë. Shumë është letë me lëshu vetën që asë niveli ku me pove që parën si objekt. Po s'do me thonë se sa një kesh është komercial. Se komercial të që është një sanë se shqitet ose se pranohet ma shumë. S'do me thonë se është kesh, sa një kesh është i mirë. Pi muzikës këm pas kur për fetën, shtu me thonë, a bëdën po jetoj pi muzikës. Unë është ti me jetu, i po për me. A bëdën e mënona me majtë zhalë, që është të qysh e lypë. Njerëz në materi nuk jemi tuj qitë natë, po jemi tuj qitë ma poshtë edhe ma poshtë. Ndështë nuk duhet më marrë me identifikim fajtorit edhe me gjithë të zgjidhjes. Ndështë duhet më marrë fillimisht me kalorit. Ku problemi këtu? Një prej koncertet që onë hala sot e majnë menet dhe që më ka influencu shumë, ka qenë dikon, si s'ka vaj, dikon 95-6, ka qenë Jack Dejonet, ka qenë Gary Peacock nëse s'ka vaj, edhe Keith Jarrett, një koncert, është një koncert legendar që ata transmitojshin shumë në për emisione, edhe mund pa të metë në kry si jazz tingull, në atë kohë, edhe që atyve që kom fillu me u interesu, mas ne kom njëftu jazz muzicien tjerë si Ilir Bari, Armen Gjaferi, kur i kom pane për jam session e për neja. Kom shku, së leshin me hinë për vene, se shumë i vogël. Ka qenë asë periude kur njëtën kohë kom lutja dhe futbol, edhe s'kom hala, s'kom mri me u përcaktu, përshka këti influenca për ndryshme, njëtë. Edhe, mas ne kom pa që për një me, e du ritmikën, e du muzikën, është diçka që nuk është dresë pëse ngoj, po për një me e du, e ndjej, ja kom njës me u marrë ka pak me disa bende. Edhe në moshën, dikun 14 vjeqarën nësë ka boj, veç e kom marrë baterin setin e Tupana për pequj Tuparin. Ka ra me qene rëthume non-stop me, me tinguj muzikor. Dhe me thonë, prej 3-4 vjetë që është të diqka. Ka qenë hera e parë që e kom prej këtë tasin e parë të pianës. Edhe prej që atë hershet, nuk jam ta. Fati, jam nështë anë që në shpi, në domën ku jam rritë une, ka qenë, baba jam ka qenë një farë bibliomani, të mërsh, trend. A i ka blej libra vazhdimisht. Në jam rritë në edhe domë që ka pas diko 5.000 ekzemplar librash. Loj-loj, gjuhe, loj-loj. Teme. Edhe piano. Fushi, interneti ka qenë biblioteka e babës tëmë, PlayStation-i ka qenë piano, ja. E di gjikëm qenë shumë i vogël, 5-6, se baba më ka pyta, ali, ki qef me një instrument, me këmë tonë piano, me një herë shumë pa. Edhe që si baba e këmë pa, që mas disa muje, 5-6 muje. Po shku në Beograd edhe ka bile pianinën për mua, më ka pru në shpim pe, kom pas pianinën, kërë i kom pas 6 vjetë. Me kërë janë kam nisi, kam pas 6 vjetë. Mas pari që kam marrë këtu, jam konë me një shok, edhe a i blek ka klarinetës. Bjen klarinetës. Veq i kam para i, thash, do të me marrë edhe në një cel me uqtu, do të me marrë. Dhe shu e kujtova të rabuve. Dhe për të parë më ka dukë se qarë që është këtë cenë që më përqen shumë, me që mësova. E ka pak, ka pak, ka pak, e më mësova 2-3 kongë. Atë që një si më këthuj dhe me reverse, kështu me zohë, e jetë matë njetë kuës të gjithë të asë përshë të trakë dhe këthi. Kërë këmë vendosë me bua rap, po kënë para luftës, 98 në majsan. I këmë faktët se këmë ngellë njëherë. Në vjetë në shkollë të mesme. Instrumenti parë që jëm lidhë me të punë gitara, kërë jëm punë shumë i vogël, po atërë së këm ditë mirave që të në ditën e këm pas një gitarë në përdojë, në përshpyrë.
edhe bile e kumë grek, shtu zhak, në për to, së kumë ditë, po, kryem rritë, kumë vendosë me shku në shkollë të muzikës, jëmë, kumë dorështë me fillu me piano, po, atërë punë një farkohë, në dhe të tretën, shumë shtirë, shkolla e muzikës, së kumë në byllën e probleme për piano, kumë e gjithë piano, edhe violina o kumë ma praktike. Edhe në atë moment vendosa më marrë me violinë, edhe fillova, kështu që masnej normal, paralelisht, e kom fillu edhe gitarën, e kom su vetë, e pianon e kom su masnej ma vonë, shkollë të mesme. Po, si fëmi e diqysh, po me më kapëllë që muzika në stopa, edhe s'pedi po me, rrethe e sanë, diqysh o shni, edhe më kapëllë që muzika. S'di në këtë pike, kështu me thonë se prej qësaj, po, kada ka dalë. Qësaj në të që shumë muzikë, ka pra përsesht një 7-18 vjetë. Pra përsesht. Po me me DJ-izm, se kështu me bo muzikë, ako njështë dhe pak me. Që një 20. Kështu me shullë qëshoj mas shumë të drum bass, se më pëlqen që a energjia që të e drum bass. Po nuk është për me si jam ingullë të ashtu vishme një zhanër të muzikës. Po mas shumë janë drum bass, më në fetështë. Si DJ. Qa më përqenë kur bëjë muzikë masë shumë të e që nuk jam fort në gjendje me mëndu. Përqenë që e di. Rallë ndullë kur bëjë muzikë, kur jam qasë më rrënë anë tos, e shë vëqesh, dishush e di si s'jom ty mëndu kur gjuhë. Dhe s'jom ty ndi kur gjuhë, dhe s'pen konë kur gjuhë iqë. Dhe është një farë kombinimi i një farë nërdë, nërdit, po bërë të t'li, edhe i një las drajkës, që ka vetë fistonin e ri, i një farë rebelit marshëm, ku që i vjen marë që është rebel. Shqyria, mësusja e me muzikës, e kora, përveç që është një muzikant jashtëzakonshëm dhe një edukatore shumë e shkas e prezoja, ajo po ashtu ka qenë edhe mike e shtëpisë, shumë ka thënë. Edhe ato 6 vitet e para të edukimit, zhvillimit tem ka stimulu jashtëzakonisht shumë me punu. Njëtë si baba jem edhe ka pas qasin e një njëri shumë i butë, por pa më parasysh, duhet unë dash më ushtru. Edhe është unë e kom pasë që një farë obligimi, aja ma ka zhjo një farë obligimi të mrenë, që unë e me qeni pregaditëm për qdo orë, si bëna, me më ushtru vetë. Po jemi t'i folë, dhe me tonë prej moshës 6, deri në 10, 11, 12. Në edhe asaj periude, ka qeni edhe në ti me shku në shkollë muzikës, që ka dështu me njëherë, se në kom njëve dhe në shumë kesë në atë shkollë. E ma ndej, në shkollë të mesme, e kom hupë fort në të rezimin për muzikë, ma shumë ka qeni të bërteti. Shkollë të mesme i kom zbulu që shokë, që dhe me tonë në dzanës e këqi të klasës, në fakt kanë qenë është në dzanës më atë mirë, njerës më atë mirë në klasë. A i ngelcane ati, a i problemi, në fakt kanë qenë është atë djali më i mirë dhe më i moral shumë atë në atë klasë. Ajo kënë shumë lekcion i rëndësishëm për mu, më ndëj që jem ka bo që si që fare jam, kërë e kënë kuptu që në ka pa shtashtu që të prezentojnë, si do mos pjesë njerës të establishmentin, mësusa, drejtora, sistemi, shpesh edhe prejtë. Situata pak më ndryshe. Shkollën e muzikës e kom fillu në Prishtinë, Prenkja Kova, e kom kryt ultën edhe të mesmen aty, e mas të mesmes kom shku në Gjermani me studiu, violinën, edhe mas e kom përfundu atje studimet, kom vendos prapë më këthy në Kosovë me punu këto. Kam fillu qysh prej 2002-tës, kur kom fillu me u kyqë në bendet kryesore në Prishtinë. Edhe pa ta apliku në 2005-ën për Gratës, s'kom mujt me kar programi, e kom qu programi në Gratës kajtë në regull, s'kom mujt me marrë vizë për me shku me studiu atje, u pa ta dëshpru, ka qenë një kohë shumë e keqe për mund. Ish andër me shku me u bashkan gjitë këtë muzicientëve edhe me jetu jetën që e kisha andër, me jetu jazz. Nëse jeton jazz, dush me jetu, u jetojnë jazzera. Tu ishë skenë shumë e varfën, shumë e vogël.
Nëse ajo ke pamundur, vazhdova me studime për muzikë klasike në shkop për perkusione. Ja kom nisë në musjel në tekste, ja kom nisë me shkrujt vetë në qysh. Kom po që moj, se mos me të rajtë kërëm kom shumë i vogël, kom shkrujt vjërsha. Në qysh gjitha kom po që trep me shkrujt. Dhe pësi kom shef në rëtë pese, mos me mëzaj, po të kësisen. Jam regjistru shkollë të muzikës, klasë dytë, që për bëjë ndihon 8 vjetë, për muzikë klasike piano. E kom kry me zërë atë drejtë shkollët muzikës. Ma ndej shkova në Voice. Edhe që aty janisa une me u prezentu me lifestyle-in skenor. Mas Voice-it kom qenë me një band për rrëtë parë, ka qenë New Wave Punk, edhe ka qenë te për interesant, përshkak se unë isha njëftu me jetën e skenës, mirë po që aje që më ka tërhek ma shumë, o konë skena underground. Ma ndej, ja kom fillu me shkru kong të mija, edhe halojmë për vazhdu që atë ustem shumë të vështirë. Kjo është dhoma e me punës, këtu i bëj faktikisht krejt punë të mija, krejt ideja të reja, të vjetra, punimet, incizime, gjithçka kom që tu i bëj. Edhe tonë kohën ndronë diçka shtohët, diçka hekët, vjen në gitarë re, shkon në një vjetër, jo më qashtu të kom qef me provu gitarët reja, po edhe nuk i kom veç për koleksion dhe veç për dokje, po krejt i shfrytëzoj për senet ndryshme, se cila e ka atë specifikën e vetë. Shkollimi në Kosovë, më përgjësi, si ai fillor, si ai i muzikës, si ai i shkollave të mesme që janë gjimnazet, apo ato profesionale, është pak demode, është një formë shumë e vjetër, ka me kalu një kohë shumë e gjatë, derisot të regulohet, derisot vjen hap me kohën, se shpeshar ndodhë që na ende mësojmë prej librave që janë shkruar në vitet e 60-ta. Sistemi edukimit posat për këta, për këtë gjenerat që këtë, jo, këta s'pëdin kur gjo, këta janë duda. Edhe ta këshyri veç me mashtruje me kopju. Po nështë ta ndryshë problemi, nështë ta që ta duda, të simas, edhe si ta që përmëri me kopju, veç po këshyri sa ma shpejt me hek qafe një proces që është i mërzitëshëm, i vjetrum, i u theshën për njëzve që s'kan pik ideje për ardhmeni, as nuk jenë të interesu mas për tashmen, nuk lejojnë më përdor as një vegël që është e kësaj kohë, as iPad-at, as kalkulatorat, as ku gjoj nuk lejojnë më përdor. Pse? Pse nuk din me përdor vetë, jo pse o kese jo për sistem të edukimit. Je një shkollë ku jetu e zgjënu anën artistike të ndën, pavarësisht është klasike, art jazz, art whatever. Që një tinejgjer atë jenë pejdi ku në një me laptop, vesh ndoje e abdikuj që këtu ka PhD. Që kjo që ajtë disbalanci? Mu nuk mu ka përshtat për asë një sekund. Po menoj, deri ka me ise. Përshka që prej që asoj shkollë ma deri me e kom su pianën, instrumentin që e du mas shumë. Ok, e di gati. Artisti nuk prodhon. As nuk lje. Apo që ti kryohet, edukohet, mësohet. Kërkush nuk mundet me sakci me thonë, për shemë dhe ti të vetë me marrë një njeri me pregadit, me ndimu më bo artist, ti s'mund është kur me thonë, me gjithë momentin, gjatë zhvillimit me thonë, pe që ti momentit i artist. Ska asë moment. Gjitha që a i kom bo unë, ose se cili instrumentalist
Tu i ka bo me forcat veta, tu ishty, tu s'ki për kraje, për shamu kemi shans me bo koncerte në New York, kemi shans me bo koncerte në Londër, po është shumë e pamundur ti deri sa për kusht për kraje ty, nuk është kjo veç një loj ankesa që, hej, hajdeni për kraje në mund se të qërë e kush jam. Po është dokumentu kusht që ka mundet me bo në Kosovë. Filimi i çdo reperit e koka në si tripi. Gjithë dhe janis karierës tina me Cizani. I shonë ketë, unë jëmë underground, unë të shojë, unë edhe avdin i shonë ketë. Po kur e shenë fund që së mundën me majtë atë sen, avdin, mundën me majtë qatë zhogën që thëmë në avdin, shkojnë e bunë si ta, ose si në fore, hinë, qanë, në avdin, në të avdin, edhe kur e shenë kur fundim, jam bunë si ta, si unë i thiri pazargji. Se eso është njëtë si më shqitë farmer ka Turqis falc në pazar. Që ashtu e marrë në muzikën atëne. Po më lejtë sëne që si vlerësej si muzikë, po i vlerësej si biznes, që diçka që shqitët edhe hatë për e njerëzve të rëndon, që veç kanë qef me mush veshën që i ngënë për autobusa. Jëmë të kënu me 4 muzishorë, profi, shumë profi, edhe kit live do më tonë kam u kun. E kam u kun si jazz, hip-hop, funk, kam u kun pak e ma e zakonshme. Edhe është po më nejë mënyra që Nina mas mirë unë për me bu muzikë, është që kjo mënyrë, pëlqen. Shumë njerëz nuk e kanë parasysh sa shumë entuziazmi, sillet e pështillet, ndo venë, ndo kafiqa, kurin njerëz që kanë afinitet për me qitë senet mira. Mirë po fatkecësht. Po egziston që kjo që nuk po japët shansa. Absolutisht. Veç një grupi tepër të vogël që po mundët me qatë, diqysh. Gjithë e dim që ka servohet, e na edhe qëfar kualiteti muzikës bëhet, edhe që ka transmitohet në për media. Shumë shpesh e kemi një këtë frazë që televizionet tona është me rëndësi që shdokë është, s'ka rëndësi që ka jetu bo. Në fakt, qëfar muzike jetu jep, me që jetë veç jemi të polë për muzikë. Pa ka edhe artista që i pogudzojnë me bo për arsye se problemi është kjo që është media. Se kur gjo nuk ka keq me dollë kurur. As pak, jëmë shumë prollë kurus. Mirë po, you know, që i teme një histori mrapa. Që adin, e kishë për cilë shumë bukur edhe në të kurën tonde. Mirë po jo me një kongë te për të keqe. Me një video te për të keqe. Edhe krej që ka po mje për shtë lkura. E unë s'kam nevoj për me palë kur. Se unë e kam ju. Unë kumëtën, krejt ka në kur. Ajo është një disbalans shumë i malë mes në në togës edhe këti mainstreamit në që ndodhë në për si muzicient që i përmende ti të famë shumë e që kanë qefë me bu famë. Ajde, s'po du me thonë kontrol, po pak të në du të me pas një loj kriterium me që ka du të me dojlë në televizion publik, që ka s'du të me dojlë. E tena është ajo krejt njëjtë, nuk ka nëj kufi. Për që ato edhe shumica e këngëtarve e arrinë suksesin me që ato që e buen në përmedia. Të rritë që janë njësin në trepë muzikës me hi, kur kam ndasht këshila ose tripa, abëdën një këmë kalëzu edhe ja këmë spiru të aman që është puna, abëdën kejtë kanë thonë po që ashtu është. Po fundë, apet janë thysë e kam po që s'ka pare, s'ka, abëdën s'ka kesh që me thonë këtë sen, muzikë, po nuk ka pazarë. Se hanë pazarë. Që kjo fjallë më në qëtë kjetë jashtë edhe më shtenë edhe më bëndë në të vëzë edhe tanat abdhe më shtenë mi bukongë edhe spritej mi bukongë edhe kjo. Ta është i cilëllit e bënë sa e në vetë. Ta është i muno me mes produktoni matë mirë me mujë që atë sen. Qa më shpesh në internet, a është muzikë artistike a komerciale?
Po vështojnë dy kategori që nuk jonë, të nuk i përkosin dhe këtë loj krasimi nuk është të logikshëm, të nuk i takoj një edhes kategori. Një produkt mundet me qenë artistik ose jo artistik, komercial ose jo komercial. Edhe variantet, mundet me qenë artistik edhe komercial, që shkisha më sa dush. Mundet me qenë jo artistik komercial, që shkisha më edhe ma shumë. Po mundet me qenë edhe artistik jo komercial. Nuk jonë, asë njona për ty nuk jonë të vlera që përzijen. Është definitivisht një gjenerat një gjenerat e freskt e shqiptarëve, e kosovarëve, sidomos po edhe shqiptarëve në përgjithësi, që po lajmërohet, një gjenerat e re që është më që si duket e kupton që liria kreative edhe puna bëjnë rezultat. Shumë thjesht. Jo në shtrimi që shumë ndaj regullave, ndaj sistemeve, ndaj normave. Mundet me prudit të suksesi, për kundra, zë që duket ajo shansa është shumë e vogël që dikush. Që një pjesë e mirë është njës ka me përparu. Për qëta ka që një rastë dhe dhe tash kur ti ki pas njerës të dalun fishës njës tonë, ose që kanë dalë për Kosovës, një gitarist, ose një pianist, ose një piktor, ose një shkenstor. Një. Përjashtimi zakonisht e verifikon regullën, një shka së është të funksionu. Gjitha është me dalë ma shumë se një. Në 10 vjetë, gjitha është shumë për ty në një brana vitit me dalë. Njërës kreativ, njërës oft, që mundu më konë dobishëm edhe për shëshni. Ma si na hala, si këna njësë më mundu. O, këtët. Që nuk është, tingëllon ashpër, po në anën tjetër nuk tingëllon si diçka që është tire riparushme, diçka që do në kohë. Më dhënë, na duhet këtë negativitet që i kena në shëshni, qëto, kush e ka faj, ka në mështim burg, kush ka diplom, kush s'ka diplom, kush ka thuj regullat, në këtë që negativitet duhet me kësujnë diçka tjetër. Në stimulim. Jo, kush ka faj për problem? Ta zgjidhim problemin një herë o bura, se s'kena vakë më malë me fajtur. Ta zgjidhim problemin, ta zgjidhim zgjidhjen. Se me siguri edhe një pjesë e mirë e fajtorve, jo në fajtorë, për shkak se si është s'kan ditë që shme vërtu, në kështë e ka bo me qëllim kështë. Do është me shqit marën, për me ta rrug me të marën. Cune gjonë qarën, pa jashtë i dikojnë ashtarën. Ushtu më dërgjegja, së pëpytje o përgjegja. Me ta do është tyren, do të me ndodhë me e kezja. Vohë në kodë me dhe jem lojnë. Cëpë të të drejtë që në dojnë. Vla e kompas, thujnë. Se qashtë të thujnë, po nesër harrujnë. Mutin të zebënë, po tjerë ta mundojnë. Për me li që dhimi ta mundojnë nga bimin që kur se ki pas. Tja e mom vete janë dzirë si ka. Se plas, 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 se plas. Kushe kishe vishë, kushe verë, se kishe guze, kishe se desh, apo t'he. Kushe kishe vishë, kushe verë, se kishe guze, kishe se desh, apo t'he në vesh. Kushe kishe vishë, kushe verë, se kishe guze, kishe se desh, apo t'he në vesh. Kushe kishe vishë, kushe verë, se kishe guze, kishe se desh, apo t'he, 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 apo
kejt minetin. Emer gita lepje po se gita s'budgetin. Do ush me ndru shtetin, vec po zu talentin. Ja ishtin tuzat e gjithin shpejt centin. Do ush me shit marën, për me ta rok me t'parën. Sun e gjon qarën, pa jafti dikoj na sharën. Ush duk ndërgjegja, se t'pytje o përgjegja. Me ta dosht t'piren, do t'me ndot ma e kjegja. Po në bune dhe jem lojn, cëp të të drejt që në doj. Vla e kompas, thoj, së gjashme t'pojnë bo nesër harpoj. Mutin t'i zebën, po tjetë ta montojnë. Për me mri që primi ta montojnë nga vimje që vur nuk e ki pas. Te e mon bete ja plas, si gac, si plas, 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 si plas. Kushe kishe vishe, kushe vishe, kishe vishe, kishe tish. Apo t'in. Kushe kishe vishe, kushe vishe, kishe vishe, kishe tish. Apo t'in, vesh, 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 vesh.